shumë cyt një vetja njeriu për të bërë gabime. Kur e pyetën një herë Hasan Elbasri, një dietar fenomenal, than, a flen shejtani mallkuar? Njëri vezves, ashtu ishte tipi, tha, kishte menduar edhe këtë pyetje, tha, a flen shejtani mallkuar? A flen? A bën gjum? E ky i thot, kishte fjetur pak, të kishim gjetë rahat. Se njeriu është i predispozuar të hynë në botën e veseve, të ngacmohet me gjinafin, me mëkatin. I femër këtu e leku atje, pushteti këtu e fama këtu e zilia këtu e... Tërsohet gjithë jeta deri sa filani që e ke morë smirë zili, kur po bjen, kur s'po bjen, u rëdzu sot, u rëdzu nesër, e umi famën sot, i doli një gjën nesër. Dhe njëri unë ngatërohet e shejtani mallkuar bën dë vetën, thatë kështë e fjetur pak, kishim rarë hatë. Që të thotë që vetja jote gjithmonë është në sprovë dhe cytet për nga e keqja. Atëhere, ku është shpëtimi? Ja ne jemi në gjuma, elhamdulillah, jemi qetë, jemi mirë, po vjen problemi që dalim nga gjumaja, vazhdojmë jetën e përditshme, fillon vesi afrohet më shumë. Me pas qenë gjithë kohës të majqë u ligjeradës, shqibas i gjinaf deri sa të vdesin, po nuk është kështu jeta, jeta është ka diversitetin e vetë. Çdo njëri nuk janë gjithë njerëzit i soi, dikush ka i vesë tjetër, dikush ka një vesë tjetër që ndikohet më shumë, dikush e shef ke kjo gjë që është ndaluar, ajo shumë i fort, kur e shikon ke i gjë tjetër, thu ky ishte kaq i fort, atje është shumë i dobët. Çdo njeri ka ato sekretet e veta dhe dobësitë e veta, dikush mund të jetë në 1, 2, 3, 4, 5 gjëra, thu s'ka besimtar më devotshëm se ky, thu pastaj hasha lillah, kur e shef në gjë të gjashtë është bërë si fmi duke ranë atë mëkat. Ky është njeriu. Dhe pse e bën këtë, sepse për çastin e ka plon pasioni, e pshi keq dhe vesi. Shëndosi madh suprem i këtij universi që e krijoi njeriu vetë din këtë. Dhe për këtë arsye çfarë bën? I lën afat 4 deri në 6 orë që ai të pendohet e mos t'ia shkruaj fare gjinafit. Kjo është nga mëshira e pakufishme, bujaria dhe mirësia e Zotit ton dashur. Prandaj, nuk i falet njeriu besimtarit dhe besimtares që mbasi e ka plon një pasion dhe e bën një mëkat. Mbasi njeriu e bën mëkatin, e ndjen helmin atij mëkati. S'ka një besimtar në botë dhe besimtare të ndershme që të bojë gjinaf dhe mbas gjinafit të kërcej. Nuk bën. I dhem zemra dhe e ndjen helmin e gjinafit. Atëherë deri në 4, në 6 orë kur ta ndjesh këtë helm të madh të gjinafit dhe të mëkatit, ti thuan të begatoft i madh i Zot, Zoti më fal. Edhe Zoti do të fal.